Kë komandon më me shumë lehtësi, andet në po shpëtimi? Andet. Për kë do lije tjetri? Për kë do lija tjetrin? Po. Po të dy unë i kam lënë, kur kanë punët e mija, ikë më lërgohen. Pra nda jam, nuk e di, shika, njeriu është interes të agjinë në mënyrën e ti, kupton? Ke interes, për shumë, kur je vogël, ke interes të mbash mirë me mami se mos të lërë, kupton? A të mbaj mirë me këtë se pastaj rritesh dhe kuptohesh që ta mbaj mirë me motrën se mos i tregon mamë që kam i të dashur. Cili është interesi që ke me shpëtimin? Me shpëtimin shpirtëror. Dashuria është një interes shpirtëror. Me ikën shpëtimi unë jam top shpirtërisht. Përfiton nga kjo gjë? Jo, nuk përfiton. Nuk përfiton. Në një çift thonë që njëri do më shumë. Kush nga ju të dy do më shumë tjetrin? Me raste jemi ne, kemi me periudha. Për shumë, unë jam... Tani në këtë periudhë, për shumë. Tani në këtë periudhë, kam pushtimin që jam dhënë unë shpëtimit më shumë. Pritë këtë ardhit në montazh, sepse unë mendoj që po ta shohin në femër dhe do ta shohin. Ka ndonjë gjë shtimi? Ah, kush e di çka ka? Asgjë s'ka. Dua unë të pik. Shtëpia është një tempull. Kush hyn, kush del, sa veta hyn e dalin? Sigurisht që jeta është një libër i madh, ka miq që hyn e dalin, ka miq që rin, po ka miq që janë gjithë jetën. Unë e them shpesh, miqt janë si ato guackat në fund të detit, që sado deti t'i nxjerri jashtë, prap i merr një ditë dhe i çon përsëri aty në veten në det. Për gjithë personazhet publik ka kureshtje për jetën e tyre, por për jetën tënde ka dhe më shumë kureshtje, për atë energjinë tënde, për natyrën polemizuese që ke her pas here. Çfarë kanë parë këto mure? Asgjë. Se unë nuk rinë në shpi, pra ndaj. Këta mure nuk kanë parë asgjë. Pra nëse do të këshin gojë, qëfar do të regoni? Nuk kanë shumë për të treguar, se unë nuk është se jam njëri që fshe shumë gjëra nga vetja. Unë jam kështë jam pa fasada, pa gjëra. Sigurisht, kam kryua një personazh televiziv në gjërat që unë bëj, emisioni që kam e tjede. Po, kur vjen puna që flasë për vetën time, jam kjo që më jam sot me ty. Pak e modifikuar se nuk në televizor sigurisht do të ndryshonim dhe ndryshoj pak dhe pozicionit dhe mënyra si flet, mënyra si jem van gotën. Po, 80% që është Rozanë, kështu që nuk muna me vërtet. Cili është raport ty me verën? Më pëlqen, e shijoj shumë në periudhën e dimrit. Në periudhën e verës, preferoj më tepër birë. Jo, nuk më dhe. Cilë është efekt? Më qonë aty ku dua. Aty ku unë nuk jam pa verën. Ti gjithmonë i kem mbrojtur femrën.